Piktor, skulptor dhe arkitekt, Kolind Romeno njihet së gjëri si themelues i artit realist shqiptar në kohët kur Shqipëria dilte nga Perandoria Osmane në rrjekjen për të prekur perëndimin. Një studim i kritikës Eleni Laperi rrok botën e tij artistike krahas asaj të Marubit me një analizë të veprave më të njohura, shpesh duke thyer edhe bindjet e kaherëshme, me një këndvështrim të ri përmes veprave kryesore. Bën motrën tonë, nuk është interesi thjesht për të parë se si ishte motra tone, si ngjante ajo, po ka një mendim. Ajo është si një aktore që luan një rol atje, luan rolin e një gruaje të mbuluar, katolike të kohës saj. Vjen pasaj kjo tabloja dy rrugës, që megjithëse është një temë e marrë nga Bibla për trajtuar ferin dhe parajsën, përsëri trajton me realizëm jetën e qytetarëve, bashkëqytetarëve të Kolind Romenos. Laperi gjen në rrugën e ferrit vetë Romenon, por edhe Edi Durhamin, e hapur për kritika apo mendim ndryshe mbi veprën e Romenos. Laperi shet te motra tone, një grua të lirë, hokatare, që i do festat dhe që luan një rol në portretin e njohur. Në përgjithësi në libër të gjitha qëndrimet e mia janë të ndryshme nga sa janë bërë deri tani. Edhe motra tone gjithmonë është trajtuar si një grua e ndrojtur që nga frika se e ka parë shoqi ajo ka mbuluar fytyrën e tjerë etj. Nuk është ashtu. Motra tone nuk ka pasur frikë nga i shoqi, sepse ajo ka qenë martuar me një italian. Dhe për një italian të pozonje për një piktor dhe një grua të pozonte për një piktor nuk ishte mëkat. Bashk me Kolind Romenon të dy ata kanë qenë hokatar. Merte pjesë festat e familjes, këndonte. Në kapërcyellin e shekullit të 19 dhe dekadat e para të 20-s, ai dha frymë qytetit ndërsa solli vepra si Dasma Shkodrane, Dy rrugët apo Portreti Matiko Delit. Kolind Romeno sjell karaktere skena e mini kompozimeve të jetës së Shkodrës nën panelat e leximeve të tij.